Qitro është e mirë jo vetëm për tretjen. Dihet shumë mirë tashmë se qitro ndihmon në tretjen e ushqimit, por përveç kësaj, ky frut ka edhe një sërvetish të tjera kuruese. Qitro ul rrjedhjen e gjakut nga mishi i dhëmbëve, për ata persona që kanë problemet e tilla. Gjithashtu shëron ftohjen dhe bën të mundur stabilizimin e kolesterolit. Ky frut rekomandohet të përdoret nga personat që kanë mangësi me sheqerin, pasi ndikon në rritjen e nivelit të tij në organizëm.